po punojmë gjithashtu edhe me Ministrinë e Bujqësisë që t'ju dalim në ndi fermerve edhe përpunuesve të çumshit në këtë kohë të vështirë, jo vetëm për ta, por për shumicën e sektorëve në vend. Prandaj sot kemi ftuar konferencë për media për bëtë qartë para fermerve edhe përpunuesve të çumshit se do jemi afër tyre në mbështetje me gjitha kapacitetet ligjore që kemi në dispozicion, por sigurisht duke respektuar edhe tregun edhe konkurencën e lirë në treg. Dhe tani jemi duke bërë përgatitjet e nevojshme për të dyfishu subvencionimin e krejt pjesës e bujqësisë.